Ju përshëndes të gjithëve miqtë radio televizionit shqiptar, mirë se vini në takimin tonë të përditshëm në zona 30. Kemi nisur me ritmet e likuido dhe narkotik me kombëtaren shqiptare të futbollit, që është vetëm 2 ditë larg debutimit në kampionatin evropian Gjermani 2024. Të shtunën në orën 21 të mbrëmjes do të jetë sfida e parë përballë Italisë në Dortmund, ndeshja debutuese për teknikun Silvinho në kampionatin evropian Gjermani 2024. Do të flasim pa diskutim për kombëtaren shqiptare të futbollit, sepse kemi ndarë në dy pjesë emisionin e ditën e sotme. Në pjesën e parë do të flasim pa diskutim edhe për Kuqezin, por jo në sportin e futbollit, por në sportin e makinave me gara, sepse të shtunën do të startojë kampionati i Europës qendrore organizuar nga Federata Automobilizmit, pra FIA, siç njihet, dhe ku Shqipëria do të marr pjesë me Gentian Shaqirin, pedagog dhe pilot i Formula 3. Gentian, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, shumë faleminderit, gjithmonë jeni shumë të këndshëm që më ftoni në këtë emision. Kënaqësia është e jona, pa diskutim, ku ka evente madhore. Është një event i rëndësishëm. E para njërë duhet të theksoj që emisioni juaj është një dritare shumë e mirë për gjithë sportistët, për shumë disiplina, dhe unë gjë rastin vërtet ju falenderoj. Nga ana tjetër, tani fillojnë nesër e garave, duhet t'i japim gazit maksimum, duhet t'a përfaqësojmë dhe kombëtaren e motorsportit, le ta themi, në kampionatin e FIACES, pra Federata Ndërkombëtare Automobilizmit, dhe Central Europe Zone, që është Europa Qendrore. Është një kampionat që ka shumë kompetitor, që ka shumë makina. Në garën e Splitit, entry list, pra lista e të regjistruarve, është 135 pilot në 7 kategori. Janë 135 pilot, të cilët do të marrin pjesë në garën e Splitit malore. Do të jenë 3 gara gjithsej që do të zhvillohen, apo jo? Jo, është një garë ku janë në Split, pastaj në Shqipëri. Po, atëherë në këtë muaj kemi shumë gara, po kemi garën e parë paktën për mua është gara e Splitit. Okay. Pastaj direkt në 22-23 qershor kemi garën e Shqipërisë, që edhe ajo është pjesë e kalendarit evropian, gara e Sarri Saltikut, pra trofeu Skënderbej që quhet ndryshe. Okay. Më tej kemi garën e Kullës në Pej, e cila është edhe garë prapë e kampionatit evropian, por e vlefshëm edhe për kampionatin e Kosovës, pra në Kosovë. Janë gara që zhvillohen të përvitshme. Vitin e kaluar, ti ke arritur të marrësh vendin e dytë në kategorinë ku merr pjesë, pra deri në minus 3000 kubik, apo jo? Minus 2000. Minus 2000, më fal. Minus 2000 kubik. Kjo është performanca që ti ke bërë në kruj. Kjo është në kruj, mos gaboj, në datën një korrik 2023. Me këtë makinë do të marrësh pjesë në Split? Me këtë makinë, po. Me këto ngjyra, me shqiponjë. Okej. Tani, çfarë modifikime është ke bërë në makinë? Këtë vit, ekipi përfitoj dhe t'i falenderoj, ekipi Nacho të Racing, të cilët janë duke bërë garë në këto momente që flasin në Rally Albania, dhe janë shumë mirë, më duket janë vënd 2 apo vënd 3 në overall. Më kanë ndihmuar shumë dhe ka bërë dhe shumë, këtë vit ka bërë dhe shumë përmirësime në amortizim, pra amortizatorët i kemi, le të themi, në një gjendje shumë të mirë, le të themi, në ato që quhet mapaturat e motorit, apo le të themi, mënyra se si zhvillon potencialin motori. Në goma kemi dhe goma të reja, këtë vit kemi marrë super soft, pra goma më të buta, që ngjisin më shumë dhe hynë në rendiment që në kthesën e parë. Dhe pretendojmë që të kemi një marsh përmirësimi. Cilat janë synimet që e keni vënë vetes për garën e Splitit? Për garën e Splitit qëllimi... Sa e gjatë është, na thuaj pak? Gara e Splitit është diku te 5.3 km. 5.3 km. 5.3 km dhe është e gjitha malore. Normalisht objektivi është 2:22, pra 2 minuta 22 sekonda, 2 minuta 23. Nëse arrij këtë kohë, jam në le të themi në optimumin e makinës time, pa bërë një pusht fort, pa e shtyr shumë fort, pa hyr në zonën e rrezikut. Sa e ke bërë vitin e kaluar? Vjet kam xhiruar, por vjet ka qenë deputimi i parë në absolut. Dhe nuk e kemi pasur makinën në gjendje shumë të mirë, po dhone kisha garën e parë, kuptohet emocionet e gjitha bashkë, kam gjëruar 2.29. 2.29. Këtë vitë synon që t'jesh këtë 2.22. Pak në shkoj 2.22-2.23. Po fituesit, qa kohë ka vendosur vitin e galuar? Fituesi ka qënë të 2.16, ka qënë gjithmonë këj Laszlo Shac, që ka një makinë 3.000, ungarezi, që ishte edhe kampion vjetë. Dhe gjithë synimi është ta vëmë vështërisi këtë vitë, ungarezi.
Dhe pse jo, duke parë dhe se si do evolvojnë gjëra dhe me sponsorat, sa financa do kemi që të marim pjesë në shumë gara, atëre mundet vërtet kemi potencial për ta kërcënuar seriozisht. Djenë, si është terreni në Split, në krahasim me Kruajën, është më i vështirë, më malor? Kruaja është më malor, ka pendencë më të lartë dhe shumë e vështirë. Gara e Kruajës konsiderohet si nga garat më të vështira, për shkak terrenit dhe për shkak ngushtësisë së rrugës. Kthesat janë më të shumta në Split apo në Kruaj? Në Split kthesat nuk janë më të shumta, janë pra rruga është më e gjerë dhe ti ke hapësirë të implementosh trajektore të mira, kurse në Kruaj ka dhe disa zbalce asfalti, pra ka le të themi ngritje që kërkon një amortizim shumë të mirë për t'i përthithur dhe për mos pasur. A janë përshtatshme për rrugë të tilla këto makina, Formula 3? Këto makina nuk janë të përshtatshme, ose në një farë mënyre neve kemi arritur që të modifikojmë amortizatorët, ajo që thashë dhe në fillim, e kemi ngritur makinën, pra nuk është më në një setup piste, por është një setup hill climbi. Pra kemi zbutur amortizatorët, kemi rritur lartësinë e makinës, sepse me lartësinë në pistë do preknim në çdo kthesë, në çdo dhe temi në çdo problematik që mund ketë asfaltit. Tani të futemi pak në zhargonin e Formula 1, sepse aty fokusohemi të gjithë edhe i njohim pak. DRS, ke? Jo, DRS nuk kam dhe nuk lejohet. Nuk lejohet DRS. Nuk më lejohen dhe ato veshjet e gomave për të ngrohur goma, për të mbajtur gomat. Çfarë gomash do të jenë? Soft, medium, intermediate? Këtë erën e parë që deputova, kisha goma të mesme, të bardha. Pra, kjo përzirja e bardhë që është... Pra, janë të njëjtat goma me Formula 1-shin, apo ndryshojnë? Po, unë kam... mund përdor goma Pirelli, mund përdor goma Avon, mund përdor goma Michelin, por këtë erë unë përdor goma Super Soft. Janë goma që hynë direkt në temperaturë që në këthesën e parë. Lejla, të mos ga bëja. Si? Lejla që janë Formula 1? Nuk i kam Pirelli, po Pirelli Lejla. Të kushe, Lejla, në mos ga bëja, është super softi. Nuk i kam Pirelli, po kam një markë tjetër, që është apastafat për garat e ilklamit, por që është, pra në qëfëse do gjejmë, si tuash, homologën e gomës, është pikresht Pirelli Lejla. Gëndë, po sistemin halo, e ke? Sistemin halo mund të avendosë. Duhet, kam sistemin Hans, po sistemin, sepse ne nuk garojmë me pilotët tjerë. Kështu që jemi në time attack. Por gjithsesi, një gabim... Duhet për të mbrojtër, pa diskutim. Pa tjetër, mund të avendosim dhe kemi diskutuar me ekipin. Gjithmonë shpresojmë që garat shkoj mirë. Absolutisht. Por... Pa tjetër që po, të jep më shumë sigurit, të jep më shumë konfidencë dhe edhe më i qetë kur garonë, nëse i edhe me sistemin halo. Do të garosh me fanelën e kontares, apo? Po, do të marrë me vete, sepse ditën e shtunë që do kemë edhe provat, do mbaroj provat dhe në orën 9 kemi ndeshjen e kontares, që gjerë rastin të urojë dhe shumë suksese e kontares tonë, shpresojmë shumë një barazim e ndojën që më shumë i arritë. Në Italinë. Edhe pse janë dhe tifoz italisë, po këtë erë nuk e falë farë Italinë. Gëndu, në të falenderoj shumë që ishe në studi në zona 30, urej shumë suksese në debutimin në Split, në gardën e së shtunë. Të djelen apo të shtunë? Të shtunë dhe të djelë. Të shtunë dhe të shtunë janë provat... 15-16. Të shtunë dhe janë kvalifikuse, të djelen kemi garën. Të djelen janë garën. Të shtunë dhe të djelen të urej shumë suksese në garën që do të zhvillosh, dhe pse jo, të arish vëndin e parë, duke në poshtër shumë në rejtë. Shpresojmë shumë, dhëtë ndodhin në një gjëkë shumë apokalistikë. Asë gjë nuk është e pa mundur. Falinderit. Do të ndalemi të kë një nësër, do të flasim për skuadrën e Indis, e cilja ka marrë pjesë në kualifikuese dhe kupës botës dhe janë eliminuar nga një gol absurd.